Po, po zotë Jasha. Ditën e mërkurës e të endi do në falisht, isha në Vlorë dhe në Breg për punë të mijat, dhe vura rejkje të gjitha rrugët e Vlorës ishin hapur, po, me një kujtë të filloj sezoni vero. Po. Dhe problematika ishte, keni parasysh, sa rrugë e ngushtë është nga Vlora në Orikum, sepse dhe njerëzit, do në duhet të vazhdojmë të athemi, more bypasset janë bërë pikërisht për kërësue, ti që do vesh në jug, nga Orikumi dhe poshtë, pse do të kalosh në përmjet Vlorës, dhe në përmjet u qëftota, përmjet tunelit. Se është më shkurt, është më shkurt, është kjo logika që është më shkurt. Jo, atere unë, në bindjen time, personale dhe profesionale, po athem të gjithë drejtuesit mjeteve, do të fitoni më shumë kohë, dhe kini parasysh një gjë, dhe nga pikpamja psikologjike, duke ndetur në trafik, humbet më shumë kohë, humbet dhe më shumë nerva, ndërsa kur je duke esur, mund të bësh 5-6 km më shumë, por je më i kthjellët dhe ecë shumë më mirë. Ju lutem, bile fitoni dhe në kohë edhe në konsum. E kuptova. Ky është profesional, i provua. Faleminderit. A mund të ndërry për diçka? Po. Ti bashkangjitem kësaj logjike. Ti futesh në trafik, kryohet një stres duke ndërjur në trafik, duke pritur me minuta të tëra, mund të jetë edhe me një orë, por me minuta të tëra. Dhe në momentin që ti ngarkohesh psikologjikisht, si pasojë e të ndënjurit në trafik, në momentin që ti del nga ai trafik, ti je predispozuar për të shkaktuar një ngjarje rrugore sepse je i ngarkuar psikologjikisht edhe kjo shpeshherë na ka ndodhur. Do të japësh gaz tuaj, do të japësh gaz ose do të shpresh atë, do të qerrësh. E kuptova. Atë mblefin, është shumë problematike kjo punë. E kuptova. Zoti Qibini, ju lutem, do kërkojnë koment nga na juaj, sa i menaxhueshëm do jetë ky vit, nëse